se si e bënim këtë. Dhe shposh një gjeshtë. A, nuk do ta... Okej. Unë mi? Jo, mi jo. Prit. Jo, e punon, e punon. Dritje, që të mu mirë në telefon. Ah, nuk e di. E kam harruar. Dane. Unë kam qenë i bukur përpara. Kam qenë shumë i mirë. Kush ka gënjyer? Gënjën këte. Faktikisht te gënjën. E, Me tre shkes kam pas. Ashtu, a? Po, tre ka pas kjo, një kam pas unë. Mhm. Ne jemi martum. E martu, martu. Kam tre kalamaj. Po. Po, kam qef me alo këtë grua, do të marrë grua tjetër. Do të marrësh grua tjetër. Po, Se s'e mban mirë apo s'e mban mirë? ma në emu. Mashallah. Faleminderit shumë. Ta ka rrit çupën, ta ka dhënë. Lek t'i japësh ti, e ta mbash në pëllëmbë të dorës. More vesh? Mbaja y se i mbaj çupën. Ja korçari. S'ta jep një kat më? Një kat të shtëpisë? Më zua ka dua lek. Sa leka do? Në katën e kam Tiranë. Sa leka do më? 50.000 lek. 50.000 lek për çfarë? 5.000 lek? Po të Po 50.000 lek të 5.000 lek japësh? shëpimi ka dhe ti po 5.000 lek po. 5.000 lek po për zotin. Pse më 50.000 lek? Na. Na. Na lek, për zotin. Për zotin jap, qe. Qe, qe, qe. Qe lek. Qe, 50, 50 kërkoj, ik. Ah, me. E të thosh babë? Ma e men? Të thosh babë, se pas të e babë, Babë s'tem gjë. i ke punë keq? Kush je plek më shumë? Njëri, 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 ndaj. A që qa A 5 edhe 50 se për i llafe. Dëgjoj çfarë kohë ka ardhur dhe Dendri të do me interes. Me interes, ka, pa interes nuk ka. Ore ke ndonjë djalë beqarti më? Jo, jo. Mu të përthoshin njerëz të shu, o, il të t'jap kosë, më zor, më zor, më zor. Maj, maj. Nuk e ma, nuk e ma. O vdisha, Sa sa të të lezetshëm janë. Shumë faleminderit, Dhe faleminderit shumë. rrofsh e qofsh inshallah, të hesht puna marr, të hesht jeta marr, je më shkëlqyre për Zotin. Për shpirt të saj none që ka vdek, për shpirt të saj none, kam shumë edhe të ta kisha ditë që të takoj e tyve, i gjo mrekulli, sikur kam takuar një, nuk e di. A kam me të vërtet me shpirt, Për nuk Zotin kam ta asnjë gjë. besoj, për Ja, Zotin. për me shpirt për Zotin. Faleminderit shumë. Vetëm muhabetet që bën, domethënë nesër s'kam jo. Tjetër? Jeti që e majshme. E mbajshme. Jo shnetshme, jo. A, ti jetë kështu elegante. Elegante. Aha. Shnetshme se du. Se kështu elegant ky, Po kështu- elegant vetë ky. Kështu format i do të bësh ma apo Format i du të mira. mira? Pa këtë unë jam mbrapa kështu. Nga mra- e, nga mbrapa kom gjithë të shikoj më vonë. Nga mbrapa. E. E po ja të Nga shoh. mbrapa duken gjithë femna. Që i vogël vetëm të bixhozi e kemi mendin. Po. Tash e kemi lënë. E kanë lënë? Jo, unë e kam lënë, ba, tjerë se di. Ke lot shumë? Kam lënë, pa pa po. Sa lekë e lënë për shembull në atë kohën ku marr? 200.000 euro. O sa i bukur ky viçi. Me atë atje. Si ja? Ja. Se më shoh me inat mi. Po të shoh mirë. A, mi po më jep dorën, pse s'më jep dorën? A në dorën ta jap. Si se ke? Një lopë, një viç edhe be janë vetëm për kështu përdorim vetjak, a? E di që atë qumështin e, e pi bio. Sa bukur ata. Kam pesë kokë lopë, i kam dy dorë. Aha. E kam shitme. Sa Lekë më mirë. herë mujt. A sa mirë. As ka me tha kush bjeri lek, as kusur, as gjë, vjen mujt, dalin vet, japin lekët. I milion e gjysë lekë, milion e 70 mijë lekë mujt. Edhe je S'ka rahat. në punë as Amerika, as gjë. Po. Edhe pa u lodh. Se lopa nuk të mundon, besoj, ja? Jo, ta si të veta, si të që të jetë puna, do të Po mirë, po nuk është që duhet ta ndjekësh nga mbrapa, e le aty edhe, a? Apo gabohem? Janë toka se njerëzit kanë ikë, ka tokat kanë njerëz. Edhe mund t'i lësh, po. Kështu është Sa kishe 6 lopë? pesë. 5. Sa t'japin në vit ato? Ato japin vit se 5 vite, që kanë milion, 5 milion. 3 milion mujt, 12 mujt, 12 milion, është është shkon 20 milion lekë. Për zotin ti qenë ke mbret, më burr. Jo, po super, e këtë e shtëpinë. Sa të bukura e ke bërë shtëpit. E ashtu. Tani shiko që ti miral, nëpër fshatra, nëse është rruga, nëse ke atë qendrën shëndetësore. Problemi Këto jonë, janë kryesoret. se nuk e di, unë se di as kush jeni, as se që përfaqësoni. S'më ke parë ndonjëherë? Nuk e di, tash të jesh, Unë shkoj në fshatra. nuk e di e je ajo që kemi shohim gjithmonë për fshat, unë E. tjetër mos po në masë zonën të sa nuk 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 kujtohesh. Po Nuk pse s'o kujtohesh? Që shkam me ta pleqëri tani. E, ma të, unë Ha? jam, unë. Me që me Për zotin. Ja, ma në rrugë për zotin. Ma në rrugë për... Faleminderit. Për aq sa, për aq sa, kupton, domethënë. Po sepse unë atë po i thoja edhe atij, nuk ta bën gazetari rrugën. Gazetari të ngre problemin. Jo, më thash mi. Unë jam këtu, kam sa do të çoj kam të ditë, edhe kam të një makinë. Një në makinën tjetër kam të çoj qumshin. Re, po ti qenë ke me lekë, më burr. Që kemi le, për kjo po më leku të punosh pra. Ma ca lopë unë edhe të Po të thele. punosh pra, Au, pesë lopë, ja po vlen, po a? gjë ato. 20 30 kanë lëvurë, sigur do të korrë vesh ditë, ka 30 lekë. Do të korrë 3000 lekë. 30 ditë, po 3000 lekë po 100 lekë. Ajo ishte zonja jote? Po. Jo, është krushka. Ka Zonjë. djali, ka është. Zonjë, më. Ishte për hera Qa punë bënte me socialiste në kohën e Enver Hoxhës, në gjithë Shqipërinë edhe ishe Për zotin, më bëri përshtypje edhe se ishe- bën çfarë bën grek. heroj e punës. E pa pa. Merë më këllo kohën, edhe tu shtëpi, se tri gocë ka. Dy gocë kanë të lira, ma tu Që shtëpi. vjen te Me plakën kushkuri teme. mirë. Oh, Shkon, ja? ma shumë kam atë se sa plakën teme. U, na, mos e thuaj. Qafshe që ka vdek plakën ime. Ka vdek plakën ime. Për zotë, e, i i njeri, i njeri, a bizu, kam plakën teme, dhe, i njeri, dhe, dhe, dhe. Pastaj i vëra pas pina. O, po është. A, jeni kështu. Po kom shej. Zonë, Po nuk okej. kemi gjak. Mor çuni, goca, dhe në sënë, bofshin haje, e çuni im i pari, edhe goca dhe i dytë, i edhe kështu është. Kanë ikur ku? Kanë ikur fëmijët? Ka vdek ato dy goca. Fëmijët, ka- fëmijët e tu. I çuni kam në Itali, ka dy çuna, është në rregull Të dhe ketë breshnë. me jetën e E shëndet. tjetër e kam këtu. Gocën e kam i kërcuar në si si në këtë drejtë shqiptare, kam shumë mirë. për zotin, që Gjina më që, Po frënera. gjina më që. E pim Dëgjoj. kafe, Ë, pim kafe se nuk e kemi problem. nuk e keni problem. Se këtu s'ka nejt demokrat, argje, jetë, socialist. Të Qa gjithë pon? kanë ardhur. E a? ku di unë? E kanë pri një kafe këtu, po si mos e piu një kafe, ha. Ku di ke pis ke pis, ma nënë. Jo, jo, te këtu jo. Unë ka të këtë shkollë, ka pësë shkollë. A në ta ku mori qikë me... Dëgjoj se mos na thotë gjë krushka. Qare? Ajo 500 vete. E të hë. Ah. E 500 vete. O një vete, na po që kafe re? Kemi një krushkë shumë të mirë. Hajde më i krushë në bëj kafe. Hajde më i krushkë! Më i krushkë ta vura syrin që aty që dukeshe që ishe e mirë, e zonjë. A ja, tash po bën të krep. Qysh mirë, si ma Ja. qanë, uja fort. Me a, jam mirë, shëndet. Si pa qanë. Mirë, faleminderit. Si jeti? Sa e Mirë, bukur po. që janë ka. Për zoti. Po, Të gjë, pasha prisha si ka qenë kjo. E, dëftofëm këtë. Jo, jemi shumë mirë këtu Për për zotin, zot. hajde, Për po, zotin jemi shumë mirë. Dëftofësh. Po dëgjoj mua pra, jemi shumë mirë. Uri, Hajde. Për kë i bën këto? për qendër për të vëllin shpije. Jo, për vete në shtëpi. Se këto shiteshin goxha lek. Jo, jo, atë mos i thuaj ulu ti. Unë me Ja të më shash ti mua kur ta pi kamerën ai. Qare, të fikri? Jo, po më shan ti mua pastaj. Po që? Ti. Që shu shakër opi qërë? Sa i mirë është. Më përpara bënin shumë nga këto, të paktën në Korçë kanë bërë shumë edhe i shisnin. Nuk më bo vetë. Ha. Edhe në fakt të dëmton pak syt sepse është këtu. Të na përdhim të Unë kam bërë, po Dale tani. Të pa të pipi kafe dëftofëm. S'na lan thonjt moj. Të filloj se përse të molim darkë pastaj. Dale tani se si e bënin këto. Dhe shposh një gjeshtë. A, nuk do ta... S'të Okej. Unë mi? Jo, mi jo. Prit. Jo, e punon, e punon. Dritje, Ah. që të mu mirë në telefon. Ah, nuk e di. E kam harruar. Dana, Tani, ka lulëdill. isha duke marrë një zotri aty për një problem rruga. Edhe u mërzit se i thash unë që nuk e bëjnë gazetarët rrugën, unë e vrikos edhe iku. Lulëdill? Edhe takova zotrin. Unë programin tuaj, nëse je ti realitet, se për zotin në televizor, ma. Lediona më jam. A? Lediona. Ti e që për Shqipëri, gjithë që... Gjithë Shqipërinë. Me të plakat, me të Me ata... të të gjitha. Po dukte si në zonë, se fytyrë të... Valla, i të gjithë në zë më, më njohin. Se kështu thonë, thotë, dhe pastaj zërin, sa e dëgjojnë zërin, thonë Lediona. Nuk ka shtet pa mangësi. Po. Nuk ka fshat, nuk ka qytet pa mangësi. Nuk ka shtëpi pa mangësi. Po. E në familje mrena, ke mangësi sa dush. Ke fëmija, ke gjënë, ke sen. Në me aty qam qeverisë, ose ti mburremi qeverisë, qeveria ka punë të veta, njerëzit kanë punë të veta. Uzinë më kërë tem, do vi qeveria, të ndajë, të rregullojë, gjënë sende, tokët, e gardët, që këtë dio. Njeriu që të jesë në rritë, tamam ke detyra shumë. Se kush o fotosi, kush o sale, kush o zëtë, ajo zësi aty, në është punë aty, në. Pa. Ato i zgjidhin vetë problemet. A ka vend pa, ka vend pa mangësi, nuk ka vend pa mangësi. Mangësi ka sa dush, ka dhe tërprume. Tani të të them diçka, Po. Unë jam shumë Në fut dakord. një çikë ashtu. unë jam shumë dakord që nuk ka vende pa halle, as fshat, Nuk as ka, qytet, nuk as ka, familje, nuk As ka. shtëpi thash pra, Po, as familje. edhe shumë bukur. Tani, ë, duke qenë se unë shkoj në gjithë Shqipërinë. Dhe po thoja që në çdo vend që kam shkuar, ajo që kam konstatuar është se më vjen shumë keq që fshatrat janë braktisur. O normale nuk e praktis. Jo, nuk është normale, sepse Jo, o nëse normale janë praktis tash. Ah, Janë praktis. okay, tas E se është s'di të normale. shprehem ashtu. jo, s'ka problem. Ashtu. Sepse nëse ë, do ta kesh rrugën, që shteti për të bërë një rrugë Patjetër. nuk është keq. Po, nuk valla. Nëse do ta ketë qendrën shëndetësore, nëse do ketë shkollën, më besoj që nuk ikin. Asnjë. Sepse atë, a, nëse se punon tokën kush i ka ti, ndërtu? Sa Jo, ka në fajin rregull, shteti? në rregull, në rregull. Kush i ka ndërtu? po shteti pra, Këtu dhe pika ndër mirë t'ishte, vite. edhe pika mirë t'ishte, njerëz do kishin ik. S'ka drejtues. Do kishin ik. Më besoj që nuk do kishin ik. Unë them po. Sepse nuk është ai Jo, po fëmijë. t'ishe i pika mirë i parë, atë kur më zonë boti prap mrena, Enver Hoxha, ka bo shumë, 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 shumë. E nuk sot që jam 75 vjeç, them qysh jam gjallë. Na zumë, thosh, ky rahatlik të shi, na zumë pleqnit, që mos më punë move, mos se punë as legu, as gjë as sen. Po prap se prap jemi gjallë. Po ti ishe për të rregulluar, ishe rregulluar ka 30 e sa vjet. Po prap të them ndër vite, Atëherë- se po ja atë- hedhim fajit atëherë- njërit apo tjetrit. Atëherë kanë hik njerëz se sona e kam dëgjuar që program unë thash nuk kam shkollë, nuk di, nuk Më as nuk tani, as nuk as nuk Po menon. punojnë tokat, mos as ka nuk po menon si hanë, të flasin Nuk ka gjëra, jetë qyteti pa fshatin. Nuk ka jetë qyteti pa fshatin, nuk ka. Si Edhe thua fshati. ti, më fal. Po. Unë kam 5 lopë edhe i fus një milion lek në muaj, Po, minimalja. Po, nuk po laf. Po. E ke bërë shtëpinë super vil, Po. edhe koka së dëm, se normal do Jo, lodhemi. dakord, ja, do dakord. lodhemi se punë Jo, s'ka nuk pa lodhja. nuk e të fol për veten teme. Po ato që jo, fole, jo, fole po për marrim veten një teme. shembull. Po fole për Por për- je për në gjithë. rregull ama. Ha. Tash, më dal ke shteti, Hmm. unë kam kohë në shkollë ke i turku që e ka i Kolegji? kolegji. Okej. Nga sa qunit, është shkolla atje. Pasha Zotin, që them, me Edi Ramë, me ajo, ajo kryetari e bashkisë që është atje, me një zë thash, nuk e di se a kanë zot ato, a s'kanë zot ato. Po thotë drejt unë jam socialist. Por nuk ka problem se je socialist, je demokrat, je njerëz, nuk e hyn punë këtë punë. Po. Punë është rregullati diçka. Bravo. Bëhet diçka bukur. Që me pa, me 30 metra. Atje jam mund të jenë, atje janë 500 kilometra. Atje shkojnë 5 500 makina. Për një zonës, dhe çoj, dhe bjeri, dhe çoj. Po 30 metra për dy thasë mendën. A e shef? Po ta që më çonin për të se çoj, unë çoj qumshtin, çojm në gozë të shkollë dhe kthehemi. Bëjmë ke shtëpi, bëjmë i punë, dy punë i rrugë. Po. Po e kupto. Që pas të thoj, nuk e di or zoti mo, nuk e di, ata mund ta shkojë një, mund ta shtojë një fukara se. Pa mirë gjithë ajo shkollë, gjithë ai koleg, gjithë ai E, pra. turk, gjithë ai tërë ty, nuk e Po, po ka ngel pa drejtë, pra ka Po ngel. dëgjoj se ai është privat. I thash, Duhet ta djepi i bëj thash- privati. Privat, është e bëtë çunë, o privat. Po mirë më i privat që është shkolla aty. Privati më duhet ta bëj, pse se bën gjithë ato lekë? Po që nuk e merr? di, atë po thosh, po nuk e di. Se janë mësuar vetëm fut. Goza të 7-8 milion lekë atje që që se llogarit e sa nxënës ka atje. Që me pa, për syt bëhet lumen. E di. Anë e di. mirë shkosh të shohësh. Ti di që kolegji, shkosh 30 metra, larg si, E, o po, zoti, po, më nuk të ka- hej makinë, nuk e po. ka- po, Nuk e ka po. qeveria këtu. Këtu s'ja hedh fajin sepse e ka privati, është privat, bëj rrugën. Po mirë drejt privat, nuk ka shtëpi erdhe. S'ka lek më. Ai s'ka lek. Ja. O bo. Sa lek jep vajza jote në muaj, në vit? Kush? Vajza, mbesa. 7 milion. 7 milion. Po si pas ka lek, ai 500 fëmijë sa i bie që merr? Pa më mos fut më le pra, mos se ku diu se sa për atë. Për Zotin. Pastaj që çom lagje, çom ne për lagje. Mirë se janë ndërtuar atëherë, se çdo qeveri ka punën e vet. Janë ndërtuar shtëpi. Pa mirë më burrë dhe mirë, po është fshati i Arapës. Ke lagja pas kontit, i themi ne, ne që që qumshën ne. Do shkoj makina, o, do shkoj deri aty, vjet tjetra, do të do iki një herë mbrapsht, s'ka ku shkon mbrapsht, shoferi mund të do, nuk e di pse më shtrohet e çik më bë bë gërru gërru. Po ja, po ja, për këto pse shtrohet e kemi ne. Për faqe të zezë, thu a ka a ka i brigadier, jo kryeministër. Po ka brigadier më. A ka i brigadier që ta ndërtojë më burrë. Atëherë brigadier ndërton të 80 punëtorë në kooperativë. A në rrishin gjithë këtë ditë. Pse kishin aq frikë atëherë? Ishin ligj me ligj ma shtetin. Erdhi brigadieri, thoshin edhe ishin kështu. Ligji ma shtetin. Ligji. A them diçka? Po ligji, i thot bona, i thot bona, i thot. Ti vallë, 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 kur vjen puna s'kemi vjellë asnjë. Dëgjo, dëgjo. Po s'kemi vjellë gjë. E kam pas babin brigadierun. Edhe tregon mami. Ajde, ajde, tha, vinte ai, tha, edhe më mirë mbante gratë e tjera se sa mu. Më vrau, po më Ne, se s'dalim për ne. Dalim për ne, lë gjëra të tjera, tha. Dëgjo, më fol një çik për këtë fshatin këtu. Fshati jonë është fshat jashtëzakonisht i mirë. Edhe një ma thuaj emrin si e kishte? Ilyas Tusha. Jo Ilyas, okej, po Maskurin. Manskuri. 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 Si quhet kështu? Ça emri është? Këtu thonë që kanë gjithë ca mona në katë, dhe pa, të kërë, sonë... Si që ke dëgjuar? Mona, mona, Manskuri. Ka qenë për shembull një grykë atje, ka vu grykë atje, ka vu simas se sa i ka vu emrat. Okej. E kuptoj, ka vu emrat. Ë, pse the është fshat i mirë? Kjo fshat i mirë, me njerëz jashtëzakonisht mirë, po kjo praktikisht është praktikisht komplet. Kjo flenë sa këtu. Kemi qenë 400 e sa votues, 500 votues, mm. në mes janë as 5-60. Nuk ka. Kanë ikë pra? Votues përgjithshme. Po, po. Tjetër për çfarë njihet si fshat? Okej, fshat që ka pas mana. Për çfarë njihet tjetër? Nuk e di se çfarë themi tjetër se Njerëzit janë të mirë dhe këtë e tregon ja, më së miri janë Iljazi. Shumë të mirë. Ja, unë ta thash, jo ke shtëpi me këtë që thash unë. Pa. Po ku do shtëpi me shku? Po në përgjithësi kështu jemi. ne. Bojrëm, bojrëm gjithë, bojrëm gjithë. Tani më the që kjo është krushka. Krushka. Më tha fjalët më të mira për ty. Kjo? Heroja e punës socialiste. Ti ishe me hoqë, kjo dhe ishte e para. Se kom pas brigadë, pa u bë miq ku, ku. Ja, Ishe këtu pra. Okej. U ishe skuadrist, kjo punëtore, luftojshim atje, ishe skuadër me shalqi, shalqin 20 kilsh. Atje. Kjo ishte poshtë, u në shkollë. O nive, do ta hu shalqin në kokë. Hu, a tho, pa, pa të mundësi me hu, thë më. Kam të tu, bam, bam, aja, e po të kjo. Ma të shirë ka unë, shalqin, grop, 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 grop. S'kam mujtë me e hu. Që u ishe burë, që ishe ku, unë e hu që poshtë, kjo dhe prishët dhe si fonda. Edhe ta prise mendja që bëheshit krush në një ditë. Asë e mbodh, asë e mbodh. Pse s'ja prise Jo se mendja? them unë, ha? Ja thot gjithë milet, jo se them për këtë. Unë i pra komshi, i. Komshi i pra. Kom vërtu që kom qenë dasëm me gjithë gruan teme. Kom qenë me gjithë gruan teme në dasëm. O sa të bukura. Faleminderit shumë. Një kafe, një gotë raki, një... Po një gotë raki çfarë raki e ka? Oh, e kom si Mira. të për të qefit tem Mirë, shumë, e bëje punën e mirë. O, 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 çuçi. Po, po. Ej, Edhe pastaj u bët Dilme. krush. E, kush di? e? Po pushë kalamajt, kalamajt me kanë punë vet. Po alhamdulillah, o zot shyqyr, o zot. Ashtu. Më i nderu mo. Më i ngrofët Je mo. i kënaqur me. Më i ngrofët mo, jam nga gjithë ngrofët. Shyqyr zot, jam shumë i ngrofët. Po a bëni ndonjëherë Po debat lel, me njëri tjetrin? po me rush, hajde me rush. Ë? Ja. Ziheni ndonjëherë? Jo djali im më i mirë, jo vajza ime më e mirë. A dim vetë drejtimin. Pse ta dim vetë, se ne dim pse me ta. Sa të lezetshëm. Ne janë. dim pse me ta. Ato e mashallah. Kjo e kam shiu jem kjo. Kjo e kam shiu jem. Si je? Kemi. Fike, fike, fike kamën. Jo, Po, na më vjen, të fike, na ne. vjen dot në shtëpi ti na tregosh pi kamrën. Thuaj o Ilias. Na që kërë. Na bjerë, na pishi kafe. Ka të baklava. Sa di unë se ti të bjeri. E, Çfarë? zuar për romën. Na pishi Raki, kafe. raki. U du baklava. Ka dhe baklava ka. Mirë se erdhe. Ja bëj, në pish kafe? Ty e them. Unë jam shpinë time këtu. Kafe të pish, shoh. Do pish kafe? Okej, ja. Po ti pse dukesh O, më fjala bëj, do të më komshi? bëj, më bëj, që më bëj. Jem shtëpi teme se Do bëj kafe, bëj, bëj tre katër kafe. Po, këtë më tha. Katër kafe, katër teka rakia. Këtë më tha, këtu tha gjithë qëndrojnë. Gjë herët pas është. Nga fshatët nelt, leshin çizme të marrë. motor rrëtu, u ndroshin, lashin kom këty në ikin. Po vetëm për një gjë m'u anku Eliasi, tha që komshin s'i kam edhe shumë të mirë. Tha vetëm njërin që e bëra grush këta, pa tjerët. Një gjithë, ha? Ah, Po të merr mendjen, që s'ka një gjë lloj. Pse s'merrni shembull të bëni të mirë? Jo, vetë shumë i mirë këto se... Janë të gjithë mirë. I duken të tjerë të shki. Dëgjoj Elias, ë, kështu bë, me njëri tjetrin shkon, ja, nuk Jo, është gjëra se po, qa, jemi gjëra. njerëz që keni inat pse Ja, ky është ja, mirë, ja. pse është keq. Duam baklava thore. Shiko dhon rri kësaj krushës. Çuni jot ai. A çuni? Po, i thash, i thash. Po dhon rri atë. Çuni jo jot. Çu kush është? Çuni jem. Te Çuni kam. jot. Te A, kam. e pash atje. Si je? Mirë, si je ti? A shef Mirë, sa i faleminderit. mirë oje, Ne na kalon dihet, se ti me vlla vetë ka dalë diell. Jo, jo, edhe un kam dalë diell, dielli do Jo, më diell. thash ku të bëjnë, të rrimë që bëjnë, të se sa ngrohtë. Jo, për zotin tu jemi shumë mirë. Ne ftohëm për çik për Sa zotin. dhe rosën, ti pulistaren, ne për edhe gjithë. Shi si ta hedh Ka sa kunjën dush, e ka sa shi. Shi dush. shi si ta hedh. Të provokon. E si janë komshin për të sherrin janë, ta dish. Ja, ja, s'ka punë tjetër. Shen, ti punë. Të rriqë kërriken me kërriken. Krushka më thuaj ndonjë gjë. Dhe me kërriken. Pa më thuaj. Me kërriken o rriq. Ndonjë gjë të bukur. Që të pa kërriken të atë uli tu. Po veni mirë. Atë Për bu zotin, ulu atë këto po hetë, se shoh. mërojmë punë, mërojmë punë me të batë. Kam pse pse keni ardhur? Janë të lutem. Nga fshatrat. Gjithë. Shumë njerëz. Ti thush edhe që s'ka. Tonë kam po. Të vënjëshe. Ti je nuse këtu, a? Kam qenë. Po pra, po ke qenë nuse. Ke qenë nuse këtu. Po vajzë vet nga ja? Nga Kavaja. Kavaja. Okej, kam qenë dhe në Kavajë. Ke qenë qetë mama. Po, kam qenë. S'kam blen vend, ja herë e parë që vinë në fshatrat e Shijakut. Që do në rajtë të vdekjes, nuk ta që jes kam lonë, Pse erdha dhe ku sot ke me bërë herë? emision. Ashtu, a? Qa më Po s'më njohë kur erdha. Po s'jo, po. Po pse s'më njohë? Po s'njohë. Unë njësoj jam. E sa shef në ditë ai, maj mend ty, si? Mua të mbaj mend, se më qef. Po më bësh televizorin. Pse ke ardhur këtu shtëpi e bosit e s'ke shku fare. Për lek më. Po të qafshë gjithë. Isha me, isha me fukarajn aty, me një Po, person që gjithë kishte po. halle, më mori. Me shtu rrugën. Për mirë. Po i thashë, e gjave, e, po, e, tek shkollës, e, po, më do po më po të më këto. A, ka fol për rrugën ne. Me shtu rrugën ti ne shtrohet, shtrohet gjithë rruga e Rapës. Rrugën ti do të 200 milion lekë. Shtrohet gjithë rruga e Rapës, me shtu rrugën atje. Unë ti kam lënë, unë ti kam lind, aty ka qenë shtëpi. Shtroj, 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 si A, më ka pa push. A, ka pa push. Tani ti pse e qesh se tjetri kërkon rrugën, ai s'ka mundsi, s'ka lek si ty të vi këtu. Atje e ka shtëpinë. Ku? Këtu, tjetër këtu. Si jam tokën e këtu ti. Të s'më jap mu. Tokë, këtu. A ke toka? Ka. Sepse sa punon thuj. Tokën i kam pëll. Pse pse nuk e punon tokën? Se jeni bërë ca përtaci ju që të dhëm shpinë aty, po, po, të dhëm shpinë aty. Për tjetë me gruan së dhëm shpinë aty. Ë. E me. Ku dul? Ja, unë kam më shënë me dashnorë, dhe më grua. Edhe me dashnorët. Ato ta ta thuajnë shpinën. Sa të na morën me tavrën, dalin për lëgjët. Vetë e the dashnore. Ai tha që dashnorën vetë. tha. Mirë, mirë, mirë. Ane këtë më në rrugë, ke pas agu tjetër ka? Sa e lëvraj, hajde do Po shë. ka marrë a gje parnon. Aty lëvraj ka. O drita, mos ja pas të ka vu vin ty. Ka vu vin. Ai më tha mua, unë kam gruan më të bukur e më të mirë në botë. A bukur nuk a po mirë A, ka është. mirë, E bukur është, Gjuhë të Martin. zënë. Si për shefin e ka mirë. Fjalën e pak të më tha, jam shumë krenar për gruan. Gru shtëpi, ka thoki. Ka thoja bjerët në bëjzmet. Po të flej me atë ka thoki. Bjera ka thoja. Jo, jo. U, po ti më fola atje, hajde, më se ishte gruaja e parë që më foli. Ah. Si ja? Si jeti? Me shëndet. Se duke? Mirë. Se kalon? Mos dëgjoj çfarë të thon. Hajde ulu këtu. Hajde ulu. Hajde ulu këtu. Si jeti? Hajde Po, ulu. ulu ti ulu. Jo kjo ka kërrikë Se të pas, dalë po. këtu. Hajde. S'kam as borxhe, më burr, pse më kapet këtu? Po, Kush e di? Jo, s'kam për zotin. Nuk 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 zotin me falla, jo, nuk mos nuk Dëgjo. jap unë. Për zotin këtë më tha e kam gruan shumë të mirë. Ha, Mos dëgjoj këtë se të fut sherr. Ku ka të mirë. Shumë e mirë. E, e, në syt njerëz ta lëvdoj. E, E, Ti se ata, a më të e vërtet. nuk se ka pas gjë të mirë për pak. Po, kalomaj ka qenë. Si ai ishte çunë. Mua më duket ajo më e bukur se sa ai. Kush është? Ai ka Po qenë. ka qenë më i bukur se sa kjo, Ai po. ka Nuk thonë si ke qenë, si je. E ka qenë makalli mu kjo. Makalli. Ku e ke gjetur ama? E, Aman. Ti thoj mu ku ke gjetur? Ha, sa? ku- po gazetar që kemi ne? Lediona. Lediona. Ta gëzosh Lediona. Ky, Mes, mes rrem. kjo 20 vjet para saj. Mos e jonë. Pritet të ndihmoj unë. Janë të gjitha njësoj. Po Pekingu aty ti. Ore Mero. A lere Meron se ja tregoj unë Meros, mos e vri mendjen ti. Mero ja doli aty që ta kam dashnora. Ti, Po, po, ti mund ta mund ta thirrësh një ditë ne, Për ta ta zotin e fushin në mi në mi ronzë ne. S'ka hiç çfarë, lënë çfarë thotë. Ja, hiq atë s'ka gjë. Hajde. Mero, do ta kameriera, pish këtë? Hajde, kameriera, hajde. Rakin, mbaje po e Ore piva. pije. Ja, Ma pa biti. A jepi atë sa. E, bjere ka ka bë këllëva, bjere sa thonën mos. Fol se s'të loj unë Më atë. sa sheqere do, ta Ta të fal Unë se do do të shpejtë. A, sa mirë. Unë se pire. Fol se s'të loj. të- U, sa e rën, ua, Një sa pisa e dush, ti? fort, mo, shi qa zinxhiri Pisa paska. dush. Kjo Sa raki, grad është kjo Elias? raki perla. Sa grad? No, shumë pak, shumë pak. Jo, jo, 21 e shoh gradë. zinxhirin unë. 21 Pishin i gradë. ve. Jo, jo. A krushkë, bushe tani. Po bëj sikur e pit pak me e begzuar. Jo, jo, ma kaq raki, Të qik. sa na ke mbushur ne ti ne, ne Dolne. du mezë. Po huj qik pra thote? Du No, mezë. do ta bëjmë gëzuar Kaq ne. raki du mezë. Du mezë. Dua mez, duam rocën. Pasha duam- zore ka sa dush. Po, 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 Sa dush, njeriu që punon ka sa dush. Komshi, Ai që rri varrëvinga, varrëvinga rri. komshi që do të nxjerr dy fiqit. Do dhe rocë dhe pa tokë të gjitha. Mero, tregojnë çik për jetën tënde. Ja, skill jo. Ne unë nuk jetoj fare. Tregojnë çik për jetën aman. A vërtet je beqar të të gjej një Po, nusa? jem beqar. A di sa kam kështu që kërkojnë? Jem beqar. Si e ke kriteret, si e do? Ne kemi beqar frëngën e s'fi qenë da. Le po themi jashtë shtëpisë. Do ky. U blloqe. Po ç'ke Elias ke inati? Kjo shef. Po kam pse s'kam inat? Po ç'ke unë mbaj gruan aty? E, do të Jo, kesh norë. jo, jo. Të jem. Jo, shok, jo, s'ka Që nevojë. ke veshtë në shtëpi se herë. Ai. Wallahi oto në rrjesh me gjithë. Prit, i, prit të ke mikrofonin. E, E shiko gruaja si e pa? Po nuk besoj duket se Po të gruaja, këtu. pse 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 mërtohet gruaja për të majt, për të majt burrin pra. Po Elias, një mërtohet mirë se gruaja. gjeta. Për çfarë Atë do martohet gruaja? shikon për të mirë, inshallah. Gruaja se martohet si për të gjeni marrë mirë. dashuri. Gëzuar. Se herë. Mirë se u gjeta. Pas kam ardhur në në shtëpinë e duhur. Krushka më qëndrojnë çik serioze po. Kush ka qenë keq gjë vet. Ore. A çe ky shkon kjo. Ilias, më tregojnë çik si e njohur me gruan. Ama, Me gruan time. Po. A histori e me gjatë. tëndën jo me të botës. A histori e gjatë. Po, Sa nuk e rezervohem, sa e din, nuk e Hajde, rezervohem. më tregojnë. A histori e gjatë për Po zotin. mirë ose unë nuk lodhem. Po, unë kam unë kam qenë i bukur përpara. Kam qenë shumë i mirë. Kush ka gënjyer? Gënjën këtë. Faktikisht te gënjën. E, Me tre shkes kam pas. Ashtu, a? Po, tre ka pas kjo, një kam pas unë. Mhm. Mirë po ato shkese duke, ne duke hangër, duke pirë, kije, gjëra sa që rrumban, e ku ta diu në gjëra sa. Jo, jo, s'po thoj se ti e prezanti, nuk s'të rënd ti. Lej të lutem, lej aman. Ja fut kota, trego të vërtetën. Jo, të vërtetën për zotin, vërtetën. Okej, ha. Të vërtetën për zotin, nuk rrejnë. O Berdo. Hajde pra këtu. Prit se po flet Iliasi. Ka punë. O, o, o mele. Aha. Edhe me shkesë. I bën atë kohë shkesë për të ligjin. Po. Po, jo, po, jo. Hajde rëpin. Kjo nuk ishte. Ja një sekond, lutem se po e marr fjalën e Ari Iliasit. ulu, ulu, ulu. Ulu. Se dim, e kam bërë të muhabet unë. Ha. Aha. Faktikisht, kjo ishte në shkollë, që ka qenë mësuese. Se nuk kam, ose ka 15 vjetë e kusur që ka dalë pension, 20 sa ka. Do të gjithë kam unë. Se që ka dalë më përpara. Jo. Mi po, e lejmë punë tonë, pleq tonë atëherë, unë kam pas i plak të jashtëzakonshëm. Edhe kjo ka pas të jashtëzakonshëm. Ato sikur ishin të dy, jo vëllezër, ne vëllezër si janë. E gjëra sa çon. Edhe më në fund të dhonë lavën njëri tjetrit, kjo 15 tu çik më në fund, po kam qenë më të vërtetë kam qenë i bukur kur pa rrogëzhinë. Hajde burr, hajde që qenë nga ky. Mbyll me gojën. Ku atë po Ti mund të ndërhysh. Ç'do të ai thuaj që këtu gënje. E, e di këtë gazetar kush janë? Pas, ku ka pas lush një burrë të pas. Që dalën e tu nga me bjerek me qumë she me të pliqte ku të diun të këtirë. Gjënë se Ilias mos më dil nga tema. të, jo, jo, nuk dal nga tema. Edhe i dhënë llafa, në kur erdhi i llafa, e shkurt, muhabet, edhe bëjmë çik kështu në si punë gallate, shakaje. Po është e vërtet. Shakaje, kjo shaka është e vërtet. Anu, pim kafe neve në Rogozhin, edhe dhënë llafën. Ku erdhi i pjesëtari i kësaj, pastaj, shkurt, s'ka gale me kush është, thot goca të s'ke me dhonë, se ishe fshati ko. Po. Të ishin nga fshlush, të gamshin, ma me melja. Sa ka loti vjakën, është, mësuesi ishte, a nuk ishte, po ishte mend se ishe, u për shkollë s'kisha. I bukur ishe. Het mor. Edhe shumë po çfarë se në regjistrojnë atje. Po na po flet me Nuk e më dhon. A më ma të bën ma bëtë burse në ne ne ma mirë se qeveritar ton flasim. Nuk ta dhanë, a? Jo, jo, pi thon, o pa me ke me e kthy. Kom pi kafe me Fadil Turën tha. Kam 5 goca, të jenë 5 goca. 3 çuna. Unë jam 5 motra, 4 çuna. 8 me 9. Po I Pritër. I kom dhënë llafën, i kom dhënë llafën Fadil Turës, pritër pra. Një sekond, lutem. I kom dhënë llafën Fadil Turës tha, kam 5 goca tha, një tha kam heq tha, kam 4. Më në rumja, ma mira, ma jetë bukur, ma jetë gjatë, Ari i kam, i kam thonë kështu, në qoftë se të mërtojshin 10 herë, në kohën të 10 herë që të thoshin, drita, se që drita, drita. Të shti, jo, jo, të shti, ke lo 10 burra, në këtë 10 dhe zgjedhsh një në atë që ke pas, thosh ka pas të zgjedh vetëm mu prap. Ose E rre. kam thonë, e kam, a kam thonë, ose kam thonë këtë llafe? Re. Rre. Nuk ka vërtet ky muhabet? Po e vërtet, e vërtet. E, pra, po, po, e, vërtet. Ja ke thonë merit. U, ne kemi thonë me 500 darkë, 500 darkë bashkë. Se nuk, u ata që shpreh, ata që shpreh u ta marri vesh lyrë bë lyrë i themi ne. Muhabeti im shkoj ka të doj. Nuk e ka Unë s'kam marrë ai as sekret. E ka marrë ai. Unë s'kam as sekret, s'kam as gjë, as send jo. Unë s'jam as vjedhës, as hajdut, as të më shat tash edhe më gjë, as gjë. Çfarë të tërhoqi më shumë tek Drita? Ha. Çfarë të tërhoqi më shumë? Si ta bëri zemra kur e pa? Nuk ishte bukur se shishin tjerë. Kishë shkollë, Vetëm për shkollë. merrte rrogën. Unë më 3000 lekë mu që merrte 5600. Po pse për lekë e more ti mo? Po pse mo? U, Ishte edhe mirë, ishte familje, ishte gjëna, ishin, kisha ato shkesa, domethënë, se shkesi atëherë, jo neve, se neve moshës tonë nuk ne jep të për shembull. Gjerëzan. Po, Po, ti me në në trufu. Dëgjo, Po kur jeni puthur për herë të parë, mban mend? Jo, se e puthë që, se e puthë që, vesh ti njohë, drejt ti që më puthë. Si si e futur më? Mas 95 ka fillu më po. A në, në thonë neve që, Tu tu më trego më. Fadil tha, Fadil tha, çuni këne tha më zhdukët, i thot babë kësaj, babës tem. Më arë këne shaqir tha kapi dajak tha më shoj tha. Shkoj unë që ka, ka qenë tu në Thanasje, ishte Thanasje, ja. Shkoj unë atje, marr ta, ikim ne, mo, pyll për pyll, ishte le vare, se më. I Pyll, e? Në pyll në Livan. E po thoshë varje, ato ikën drejt, e, ikën drejt, Vreshti, shtëpi. vreshti. Ikën drejt në shtëpi, jo. Kur më parë mua ta, kur më parë mua, Sa render. Kur më panë mua të ke shtëpia, au, se që të kokë në sy të zgarë dhe ne këte, dava ka qenë, 3-4 muaj, po. Nuk shkosh, shkosh, takosh, e Tash ikësha. të pysh dritën, no? E ke tratuar në një qafë. Hm? Pse që boshe? Tratohet kjo farë grue? Trego të vërtetë. Jo! Jo, për zotin ta shoh në sy që më s'më thua të vërtetë. Po jo, e, Asnjëherë. asnjëherë. Pse që unë? Para su Te mërtohet, burrash. para su mërtohet, po. Burë, sigur të regjistrosh ti. E, po njerëz gjallë, po njerëz gjallë jemi ne. Pse në kjo, pse që bo kjo, ta huj burrin te për... Ti e njeh atë që kur ishte djalë. Ishte edhe kështu i lëvizur? Po, më ka njoft qafë gjithë, më ka njoft. Ja, ku ka ardhur, ku ka ardhur, ke qenë mërtu. Ku ka ardhur. Ke qenë mërtu. Jo. Ti pyet dritën në mes sa gra i vishi sa gozë. Ka qenë mërtu kur ka ardhur? Ti kur ofriu Ashtu, e? Dritën atje. A drita? Hm. E ngacmoni shumë kur u fejua me ty? Se di. Nuk e Tregon dishin mbrapa. Drita. Tregoj, tregoj. Sa i Mos. dishin mbrapa. Ku ishin më Mirë, ta merr merë ty ve, ta merr merë ty, që unë kam tratu Po ty. tratu para ja E ka hupo. dhe s'di gjonë për. Si, edhe e di që e ke tra- Një gja. e ke tratuar dhe prapë të do. Gja grua, grua. Pse hullët me një shkarje themi neve. Po ti jo E një hull shkarje, tjetër më që tonë. Shkarje ke bërë ti, po Shkarje, ne për shkarje ka. Në kjo, po më ki ka bëri shkarje, po ku di jo? Qa, di- a, jo, jo, kush të di jo? Kush di jo, a ti s'di Duket jo. ajo se ajo rri e mban kokën Jo, poshtë, jo, jo, duket, jo, ndërsa aty fare, s'pushon. fare. Po e burr, burr e ma kokën lart, Po, ku e më poshtë, Ah. Burri e mban kokën drejt, jo lart. lart. Drejt. Ballin, As majt, as- ballin lart thot e gjoksin para. thot. E bro. Edhe jepi ti. Po qa ke mos e më çmend. O drita ma jep pak. Ha, merë. Hajde. Jo, jo, mos më. E po tani o fol o. E, o, fol bro, Po, e se bro, shaka, fole po, që, bëj. fole që me. A ç'do të flas? Po qa të duash? Tani vërtet është beshar këtu, ma po më gënjen mua. Ne jemi martum. E mërtu, mërtu. Kam tre kalamaj. Po. Po kam qef me alo këtë grua, do të marrë grua tjetër. Do të marrësh grua tjetër. Po, Se s'e mban mirë apo s'e mban mirë? ma në emu. Mashallah. Faleminderit shumë. Edhe me që më ke vu mikrofonin, ti fol dy llafe. Të flasësh sa duash. Ju keni ardhë me një shtëpi të duhur këtu. Si kur me ju pru me porosi, se ju thash ma para, kjo është shtëpi jo, që pret fukaret e zënjët. Ai sa ka prish zemrën një herë në kohën e vet në fukarallëk, jo sot që se prish kur, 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 kur në prish zemrën. Po kur ka qenë kështu, me çizme çame, se ka prish një herë zemrën. Dhe ja ka bërë zoti mbarë aty sipas zemrës. O zot, shpresë Edhe zot. për Me zotin. shpirt o robi më i mirë këtu, them, më i pasur shpirtnisht. Po them lera gjithë. ti se ka punë vetë. Nuk ka të bëj pasunia që, që ka që s'ka, e ka bo zoti marrë, o punë vet. E. Ajo 75 vjet sot, Si këtë serioze ju vendos Po. mikrofonin. ja, Po, po, po. O, Po, shtat- se e di shumë mirë Dhe ka që qik- Jazi e ka ka arsin qik tonë mirë rrugë. e 75 vjet sot sot, e në punon halash. Mos më fol për Iliazin, fol për veten. Për veten teme. Po. Unë jam e ka donaj Moskovis. Unë kom lejë Që të që tha mos shkurizi? Shqipë të kohën Shqipë, aty, aty kom lejë. Takova një bashkëshatarin tënd dhe kërkova. Fatmirin, Po, Fatmirin, Mbejën më mua, gjus për gjus. Fatmirin. Gjuzi, gjuzi është ai gjuzi. Gjuzi, e, po. Gjuzi jam unë. Aty kom leu. Kom që afër me shtëpi me të, kom që. Kom lej shtëpi këtu, po më kë hajde afër se do lumë domino, rrim se lumë bilarda bashk, lumë top, A është lënë gjopa, po, për zotin. bashk i bëjmë. Ja, Po, për zotin. Rrim për 11 natës bashkë me këtë. Kom lej shtëpi këtu. Faktikisht jetoj në Itali, Ke vita nga? kam nga 2002-shi, e me pasaportë italiane. Po dhe këtu se merr mua vetëm për këtë. Ky merr në telefon, do shkoj, më thonë ti hap kamerën me të, rri me çunën e tij e tij, Ti kem hajde jeto me Iliazin. kem thotë mu, hajde burr tu, thotë pse më ke Pse lënë unë? vetëm. Jo, ke lëkarë me të vërtetë, Ky- e, për zotin. Kur jam unë këtu nuk del as i ditë. Sa Se tri s'ka dhe makinë njerëz, të no? para shtëpisë nuk del as i ditë. Kur ve unë për 90 janë ke. Kjo më raport, sa vrajt që kene kjo më raport, Ah, ne Tani janë ti rrind, ë? jeton andej, nuk ke ndërmend të kthehesh këtu? Do kthehem. Sa mirë do ishte. Jam kthy unë. U ve Po, po, këtu Pesë rritë, herë, shko pesë bëni herë letër vit, në gjendje, ka vjen. dhe herë pesë herë vit. Po, Po. familjen andej ke fëmijë. Ane, ane i kam. Po ata s'besoj të kthehen. Çuni edhe goca vogël vinë shumë shpesh. Goca madhe që jo me fëmijë të vogël, e ka ardhur më radhë. Vjet në maj, që shorë, më duket i kam detyruar, thash hesin se ju ka, i ka marrë mollin nonën, nënë kënë ardhur gjithë. Kalamajt, Londri, dure ime kënë ardhur gjithë. Më taku plakën teme. Po, çuni edhe goca vogël vinë gjithmonë, edhe të shi ishin para një jave, të dy ishin. Po gruam se doje ta ndroja. U të më rrojë ha plak në me. Kam qef më më të bukur. Do të marrim më të bukur. Sa e bukur kë, o e bukur Po kë. je i bukur ti që të marrësh. E, Ha? Ti je i bukur që të marrësh më të bukur. Unë jam i thimë, po kanë shumë preferencë me këto flokë të bardha dhe me. Ka dalë moda? Ka dalë moda ti lyesh flokët, a dish? Bardha. Ja, zeza. Dhe dhe lyu, po të bardhë si ka Ke asnjë. lek. Ha? Ke lek. Po të kesh lek, të pyesim për flokë. Ah, Asi. Ah, unë si dua ta gra shumë lek. po po. Unë du gratë mira, I do të mira atje. sjellshme. O zoti ma. Pra, në fshatin Manskuri, ë, pak a shumë man, ë, dhe fshat që ka pasur shumë mana, Po. ë, sipas të dhënave dhe ë, vetë banorëve, në familjen e e një zotërie shumë të nderuar, që më vjen mirë që e ndjek emisionin edhe që më priten në shtëpi, ë, Ilyas Tusha. Kemi bashkëshorten, krushkën, edhe Komshiu. Jo, më qa ishte krushku ky apo Komshi, komshi. A, komshi, po Komshi. komshi që Komshi. Komshiun e kemi shumë fjalë pak, i cili kërkon nuse, po bëm një bisedë jashtë kamerës që pagoi shumë pak për nusen, kështu që Mhm. kush është i interesuar, një çik është i martuar. Po do blej një Big Brother tash. Çfarë do mblesh? Do blej nga ato Big Brother. Po më pëlqen jona shumë. Kush? Në ato Big Brother thotë. Prit kush i pëlqen? Prit se ku, kush të Po pëlqen? erdhi baklava. O, baklava sa do ta mbyllim. Kush të pëlqen nga Big Brotheri? Ai s'e shef hiç, sa po po. Ka burra që më pëlqen. A ose shafara dhe. Nuk e shoh. A është burrë që të pëlqen? E po Ka kush burra, është më? Ka burra. Kush është më burr ma tuaj? Është i vështirë shumë. Nuk ta tregoj ty, nuk ta tregoj. Mirë tregoja kamerës, jo mua. Leje të të, leje të të. Mos ë, ha baklava se s'të bën mirë për Merita. diabetin se ke dhe moshën. Nuk kam diabet. Po ke moshën. Po se kam vizitu ne vetëm nga diabeti. Iki. Drita. Faleminderit që fole kaq shumë. Ajo ka E s'më the asnjë gjë. Atë Iliazi ma mbaj mirë se që nga zotri vërtet, se fjalë ka, jo se të ka tratuar vërtet. Se s'më bi mendja. Që si ri serioz. Se s'të bie mendja moj. Po jo, mi fare. Moj në pleqëri ta marrin. Mo po fare, le ta Për marrin, zotin ta nuk marrin më bie pleqëri. mendja. Unë është me vekte! Unë është të gruri! A gjë çfarë thot s'më bie A gjë, mendja. gjë, I bie a gjë. që se mban mirë. A gjë, Kush? Ti. Ba. S'më bie mendja thot. Thot kjo? Ë. Për e është të foles se shkolla shumë, ti e di shkolla shumë. Ka qik ngarkesë më Tani tepër. hajde ri me gruan, mos më ri me krushkën mua. Jo, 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 i kam i lojt për zotin. Qy, Jo, qy? jo lojt grupe. ka- Kjo motra ime, kjo motra ime, gruaja ime. Ilias. Me rrit. Ja, ja, për zotin. Ke Faleminderit ke shumë që Faleminderit e edhe për hëngrëm jush. të baklavan. Kush e ka bërë këtë? Nusi. Kjo- Nusja vajza e Po, zonjës. Po, po. Mirë marr tani me nusën. Gazetare, ky nga Fal zoti, ja. dhe. Më shtojnë jetën, ka shtuar jetën. O qofshi të ëmbël gjithë jetën. Hajde, gjipe. Kështu që është. E xhipi jo. Dhonë e ti. Allah ndem, i gocë kam. Hajde më Tiron, Se sa. dhe kam si O korçar, që ti onë si? Korçara, hajde Pare. këtu, hajde. O korçar direkti je, më Dhe Andri zonë. kujt tash ky? Dhonë rrim, i A je i kam. lumtur I që gocë ke- kam pra që kam më Po më the. E. A je i lumtur që ke dhe Andrin Cili? Korçar? Ja, bërë qavës, ja. Janë çik cingun këta. Ja, Korçar ka një gjë se majnë gratë. Të ko çik sa të e keni vend, jo. Të ko çik me babën. Ishje e mirë. Takojnë çik babën. Të ko çik babën. Nuk thot bab, thot il. E, bab thuaj, Për viri babë, mu baba. shë turpë mu. Po, po si plek. T'ja Për plek babë. ky, a? Ka dhënë çupën më. A, a ja më thonë rrit lakare? A të thash Korçar. Çupa do taj. Ti ja ti për të ngrënë, mos na fliq Korçën kështu. E shikoj, e, e se sa bukur falë për ja. Ma e merë të llave. E gazetare korçare. Po shi ky pa mirë më se vetëm në televizor që koj më ishë, ba. Po, e thash për zotin. Ba e vjerin mirë, jepi lek. Me mba, ajo të mbaj mirë mos e i mbaj çupën. E ka rritur cupën ta ka dhënë më. Xhipi ka mush ka mush raki. Ishe tek raki? Ta ka rrit cupën ta Lek, ka lek. dhënë. Lek ti japësh ti, e ta mbash në pëllëmbë të dorës. More vesh? Mbaj ajo se i mbaj çupën. Ja Korçari. Mos fol. S'ta jep një katë më? Një katë të shtëpisë? Më zua ka dua lek. Sa leka do? Në katën e kam Tiranë. Sa leka do më? 50 lek. 50000 lekë për çfarë? 5.000 lek? Po të Po 50000 lekë Po ti në japësh? shëpimi ka dhe një po 5.000 lek po. 5.000 lek po për zotin. Pse më 50000 lekë? Na, na. Na lek, për zotin. Për zotin jap. Qe, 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 qe lek. Jepi qenë. Qe, 50, 50 kërkoj, ik. Ah, me. E të thush babë, ë? Ma e men? Të thush babë, se pas të e babë, Babë, s'tem gjë. i ke punë keq? Pati mu. Ndajmë në dyja. Jo, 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 më se luj, më se luj. 50 që mund t'jap 50 euro. Se do i E, do ma fut gjaka ty, se është në kohë. Ka rënë. Ke parë vjerë të t'jap lekët edhe ti si thua bab? E, I do të shi- për i llafë me i thua bab? Thuaj Për i bab, llafë? mor. O, s'tjeve, po mi dha nga tyja. Thuaj bab po të them. Kushe, o ja prej gocës teme. O ja prej gocës teme, se ty s'jap kurru. Po ja prej gocës. Po ç'gocë më Ilias, po pse mor ma bën këtë gabim? Po qysh Po moj? si ti japësh lek ti më? Po jap se kam se çun Po i kam. ke pra. rritur gocën më. Çuni goca, i kam të I dy ke dhënë lloj. dritën e syve. Dritën e syve pra, ata Edhe kam. kujt Korçarit. Ata kam se s'kam dhënë gocë unë. Apo a jemi ne për të dhënë çupë? Apo Ne jemi vetëm për leka. Ah, bo, leka, leka. Po dhe çupë te ne mbaroi çupa vdiq. Vde, pse ju duan kaq shumë? më? Kot na ka dalë namin se as punojmë as bëjmë. Dëgjo, më i mirë vjera apo vjeri? I mirë jam unë. Po ti po e po një herë. Po, po. Kush është më i mirë? Mirë jam, mirë jam. Kush je plek më shumë? Njëri, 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 ndaj. A që ca A pesë edhe 50 që për i llafe. Dëgjo çfarë kohë ka ardhur dhe Dendri të do me interes. Me interes ka, pa interes nuk ka. Po të xhipe, xhipe na mori 50.000 lekë ti thua xhipe. Jo aty është, më duhet na. A Mori, mori. Jo. Mos i kërkoj. Mos i E mora. kërkoj lekë sot. Dëgjo. Për Jo, jo, me ka mos, Shumë do veç nga do kjo, thot si bab tash, tash. 2-3 ditë i mbaroj. Do thot bab pra, se thot ba il. Jam korçare edhe unë. Jo, jo, si ka thonë. 25. Jo 25 tash kemi. 50 që janë në gjysë është 25. A ti da për hatrin tim? 40% do ti. Jo, një sekond. Ti da për hatrin tim. Pa jep 25.000 lekë këtu më. Po, lodha u lodha unë ti. Pse u lodhe ti? Jam 20, ty 30 vet. Po 25, 30 tu Po ti jepi 20. zat, jepi. Po si s'pushon mër burri? Kërkoj vetë? Jo, jo. U merr. Ma jep 25.000 lekë. Sa lekë me vetë? Ke, ke. Milion. Po se thua s'kam. Ka dardhat, dardhat ka 1 milion. Dardhat ka 1 milion thot. Qiti. Me sa e vem? Mu do i. Me sa Tregoj. di? Do japësh një 50 që tjetër. Do të jap. Pse që pse që boshu, boshu bos? Nuk e. Numëroj, numëroj, Nuk e. numëroj. Po se ka le le. Do ti numëroj. Ja, be, le, Numëroj. le. Kam më Nuk shumë. ka 1 milion. Jo vallai kam. Ora, u gozës ta me jap sa të keme, shpirtin jap. Jepi 25 saj. Ore ke ndonjë djalë beqarti ma? Jo, jo. Mu të përthoshin njerëz të shu, o, il të t'jap gozë, më zor, më zor, më zor. Maj, maj. Na. Nuk e ma, nuk e ma. O vdisha Sa sa të të lezetshëm janë. Sa të ripa gjumë ndër natën me mirë po ja. Ore, po ti ç'ne që martove në Shijak, ma? Ç'ne që martove në Shijak ti? S'kishe korçare ende? Ka gjetur me Ma zallat kisha marrë gruan, kisha vdekur fare po të merret grua për korçe. Pse më na ka dalë nami se s'jemi cingun. Duan lek. Jo, po dhe ti je lekis. Jo, duan të mbajnë lek ato gratë nga korçe. Po, Kurse neve duam t'i mbajmë vetë. okej, do me Po thënë kisha na, marrë dhe gruan unë ishim vrarë të dy neve, se donte lek ajo, donte unë lek unë. po po janë një koqira, man. Kuj korçare leka? Po, Po qesen sa E prishë krushqin ose sa vin korçaret, sa vin korçaret qesen kërkojnë, prandaj ndahem. mos na hap namin kot, se s'jemi kështu. Ashtu, ashtu. Jo shumë. Jo, jo. Se ke pas? Po, Evo, nuk Ha? e korçare në gjori. U xhibja, xhibja. A dal, dal. pas njerëz se vetëm Le ta televizor. hajde ai. E, haj këtë Dhe për baba. Fike, fike, Hajde. fike. Dritë, ruaj Iliazin. Atë më, ku më bi memi. Krushka, Si e prish Gëzohem më shumë. Kjo fnosht, ma zotë më shnet. Faleminderit. Ta kaloni mirë, mirë pafshim. Iliaz, Iliaz. Ama, më japësh orë. Do e bëjmë aty. Po ikish. Çe thotë më? I ka i mirë pafshim. Mos u bëj shumë pas lekëve se do na truprosh korçarët për zotin, se korçarët janë punëtor, janë të urtë, bëjnë çu thot gruaja, Dallavare gjin. dallavera. Mos bëj ç'thot gruaja. Korçaret që s'bën çfarë thot gruaja vetëm unë jam. I vetmi. E bën, a? Nuk bëj. Po lej këto, e ha. Për kokten do. Sa kohë të më? Unë ky pash njerëz se vetëm televizor të shikojnë. Ja, dhe 50.000 lekë shumë. Ja, da, është se pastaj se se gjumi të natën. Nuk është nga ata, jo. E mirë. Me keni zëtë? Është pas lekut? Ja, ja. A, Ai është zotëri, ma, sa i mirë është. Na, makinës. Qa kokë. Dhe isha ka me këtë. A është burri mirë. Si korçari, filloi me lajkat. Më ka mbajt. Gra, pleq, goca, tjash, menshme. Pute një Mosh, herë pa vjerin. mosh, për zotin. Pute vjerin. Kokorosh. Pute. Ja, Pse? Nuk po vjen. po them burri. Pse? Wow, po ç'është ky Vjera, muhabet e pute, kemi po, vetë vjera. babait, më përqafoj dhe thuaj bab. Për për qafua, po, po, kështu. Se kështu takojnë këte, nuk puthen. Mos i thuaj më, si thot Te kur Ilias, të japin dorë shif këtu. Kështu. të japin kështu. E, Ndërsa ne Në korçarët kokë. puthemi. Një buz për buzë. Ule Tiana. Të ndjesh tu, se ti morë të mohu. Ja, maj, maj, maj. Do më gjesh nuse të. Nuk e vërtet aty se besë ma. I thash pra 500 euro, tha, i thash më jep më shumë. Po. Po. Më shkruaj, ja. Shumë faleminderit. Dhe faleminderit shumë. Rrofsh e qofsh ishalla, të hesht puna marë, të hesht jeta marë, je më shkëlqyre për Zotin. Për shpirt të saj none që ka vdek, për shpirt të saj none, kam shumë edhe të ta kisha ditë që të takoj e tyve, i gjo mrekulli, sikur kam taku një, nuk e di. A kam të vërtet me shpirt, do të kam asë të gjo. Ja, për, me shpirt për Zotin. Faleminderit shumë. Vetëm muhabetet që bën, do të thonë ne se s'kam jo. Kur më the këto që ku di se kur po ishe ti ti po a son rrast. Më pe një kështu me inat pastaj. Jo me inat, jo, jo me inat. Jo. Ma ma bënte kështu me sy. Jo, jo. Merr me jo. ata. E, e, ata, ata, ata kam bo. Po për Zotin kam bo. Dëgjo. Unë të uroj çdo të mirë. Të kesh fëmijë të mirë, çfarë të do Zoti përpara? Dhe ta bëftë Zoti si ke zemrën se je zotri burrë, me thënë drejtën. Nuk e para, je A, ta kam thënë. Nuk e para, ti thosh që ma thu këtë llaf, ti faleminderit se janë gjithmonë. Unë bëra shaka se si aq i mirë, po ha. Jo, i bukur si jam, Jo, jo, i mirë, i mirë. Bukur i iku, Si kam pas bulluku të si se po? Mbaje mendjen. Mirë që flokë që ka si se po? Dëgjo, dëgjo, mbaje mendjen, mos ma tradhto dritën se ishte fjalë pak. E bën e bën se e ka po. Ja, tha mirë, gjëna më që, ma është atje. Gjithë mirë, hajde ma bëj një foto. Pri dalë të besim se që dalin bukur. E, që më së E di ça tha? Këta tha janë si të babanit, të ofendoj. Se kështu janë korçarët, të fërkojnë, të fërkojnë e pastaj ta po. fusin. Ta shu, në Shqipëri, me as me, as jug, as veri, as gjore, së korçarë. Janë, i rrethin po, vetëm. Pas sa vjet që ta futi, se unë kam 25 vjet, kur, kur të t'ja fut pas 50 vjet? Po t'ja fut, unë kam fut, unë kam 25 vjet. Çdo muaj vjehrrit dhe vjehrrës do japësh nga 100.000 lekë. Ai thot ma mu me lek. Për i fjalë bab. Për respekt se të kanë dhënë vajzën dritën e syve. A kur kam hin? A, i Unë për jep 500 di vetëm mos vi më. Më të miki. Ma mbani korçarin mirë, aman. Po da maj prej zorit dhe se s'është nga ata, jo. Nuk është nga ata? Nuk është nga ata, po da maj prej vajzës teme, s'kam ç'të bëj. Ka zënë rrota bisht. Ka Kush është i qetë më? Po korçarët janë të urtë për zotin, nuk u nuk ju ndjet zëri. Ai ka gjetur atë këtu dy herë në javë. Po ti çfarë ke ti? Po, ti çfarë do ti? Ai do nuse mor burrë, po ai e do. Jo, se korçar. Ai tha korçar kërkon lek. Se se do ti kështu që duan lek, a? Po do nuse për muhabet, jo për lek, lek ti maj vetëm. Unë thash lyej flokët, ta gjej unë direkt. Po, po kështu po kërkojnë zeza. Zeza, kanë dalë në modë. Po të bardha, nuk arrin një do. Jo, ore t'ja gjejmë një nga Devolli, ose nga Pogradeci. Ai po ti po ta merrte nga Devolli, mirë kishte atë që kishte, po ai pse e la atë që kishte? Devolli, jo, Devolli ka shumë të mira vajzat. Po ku ku pyet nuse? Ai do i po, turp se te grekisht edhe e përzuri. Ore si e do, ma thuaj tamam. Si e do? Turp. A do flok qethme? Qethme? Qethme. Po duket duket si burr. Po pse do ta kapësh pas flokësh ti? A pra të gjata flok. A ka për flok. Okej, të gjata. A të gjata. Tjetër? Tjetër që e majshme. E majshme. Jo shnetshme, jo. A, tjetër kështu elegante. Elegante. Aha. Shnetshme s'e du. Se kështu elegant ky, po elegant vetë ky. Kështu format i do të bësh ma apo? Format i do të mira. Mira. Pa këtë unë jam mbrapa kështu. Nga nga mbrapa kom gjithë të shikoj më formë. Nga mbrapa. E po ja të shoh. Nga mbrapa duken gjithë femra. I ke se lat nam gjithë ky burrë plet budalliqe. Po shpiki drejtore. Si bëri mirë ajo baklavaja. U thash ti, ke të ku me dy budallajt. Po me Iliasin ç'ke mor burrë? Ne jemi dy më të mençëm, dy më të budallajt. Pa i pute tek ne. Xhibja i urtë. Xhibja i urtë, xhibja pas ka njohur mirë këta aty. Xhibja i urtë. E, e ke pa gjithmonë. Ne, atë qëndrim ka majt. Ka majt urtësi, sjellje, respekt. Duke ne. A nesër që bërë... Si, si e keni gjetë këtë dhëndrin nga Korça, se larg? Po, kam pasi gocën e vllait atje ne, kom shi me këta, dhe ja, që gocën teme këtë. I pëlqeu si korçar, si fis, ose ne, çova gocën ja dhash. Po, bere qavës, jam i lumtur, jam mirë, jam rregull. S'kam asnjë lloj. As i presin kokë. A di çfarë më As e vjen? kalamajt, as e gruaja, as nga komshit, as një gjë në send, jam rregull. Iliaz, e di çfarë më vjen mirë për Zotin se uh, duke bërë dhe shaka e pranoni shaka, ndini ta Jo, bëni po, dhe kjo është gjë shumë e normale, mirë. po të Dhe thash, marrëdhënia jemi- që ke me djalin, me dhëndrin, jeni Jo, jo, gjira. bravo ju qoftë. O zot. Për Zotin, për te shakave, mos po qeshet ti. Se, po e që po nësë tonë, fol, pse nësë tonë si ke? E kam fol, e kam fol. E tha që në fillim, se e kam ngacmuar unë. E ka nësë tonë. Jo, tjetrën, kemi keshë të me nësë tonë, fol që të nësë ke tjetrën. Për këtë tjetër e kam. A, të të Çuni Italis. Ha. O ma mirë se Kush kjo? është nusja më e mirë? E madhja apo e vogla? O ma mirë se kjo? Po. Ata kam zgjedh unë. Kurse ta ka zgjedh çuni im. A, prandaj është më e mirë, ë? O ma mirë. Ha që një lajkatar ti Iliaz, ha, lajkatar i paparë. Aja, aja nusja çunit atje, Ë? e ka nonën këtu, e ka ky gosteze. Mhm. E ka nonën këtu, është komshi ime, nona saj. Po ti pas ke marrë gjithë Si pse komshin morët e krushka, unë? mo. Si pse morët e unë? Po ti s'kishe më larg, mo, kë vetëm komshin ke marrë. Po këto japun, këto kam, çe, ku të të marrë Po unë? ç'të duhet ti ta njohësh ti, mo Korçë. ti ke krushkën, ai nusën e zgjedh Zore. vetë ai. Para ty! Ta bej! Ika, Ma shnetja, jeni rume. të nderuam dhe ju. Faleminderit, Ika, pafshim. Korça? Ik morti. Ku do shkosh? a? Ku punon? Ku punon? Punoj kështu me me gurë dhe këta. Po mirë. E dim në Po ja kishe marrë atë 50.000 lekë më burr. pa jes, do. E përmend, a? Jo, nuk e përmend, po nuk i do, nuk do t'i marr. Pse? E më vjen gjyra. Kotlla pas kështu mos. Po ka korçar që i vjen keq për lekët, a e ke seriozisht? Shiko. Nuk po mos kisha të e mend. Po ka. S'më as më ngren as më ulin. Tani ku jeton ti? Tiranë, Ah, Tiranë. Felic. Ke kohë që ke ikur nga Korça? 30 vjet. Oh, po pas ke shumë. 90 nga më Edhe prap dialektin e ke, nuk e ke heq. Ashtu se ndryshoj unë. Pse? Ashtu jemi ne. Nga nga unë nga jam unë nga. Nga je mo? Unë jam nga poshtë Voskpojës, Këtë Si quhet? Nga Opari, zona e Oparit. Po, bo, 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 bo. Leshi, leshi ta ndeja pula gur. Nga di nga është ky? Zona nga cilën është ë, si e kisha? Nga zona e Oparit, Jo, jo emrin. Xhipe. Xhipe. Zona nga të cilën është Xhipe janë njerëzit më punëtor, janë ustallarët më të mirë të gurit dhe ta them edhe atë tjetrën. Këtë është se ti. O kumarit i bëjnë zbor Qa qitë pa pa jemi. ba. për zotin po. E qa zemra për qitë lojtë. Si ka lind kjo? Kush ja ka fut në gjak? Që i vogël vetëm të bixhozi e kemi mendin. Po. Tash e kemi lënë. E kanë lënë? Jo, unë e kam lënë, ba, tjerë se di. Ke lot shumë? Kam lënë, pa pa po. Sa lekë e lënë për shembull në atë kohën kumar? 200.000 euro. Po pse mor burë edhe punoni e punoni, si vinte keq që shkoni i lini në Tash kate? i kam lënë, kam 10 vjet. Marr vesh, po them mendja si se ka nga ata që nuk e kanë lënë një punë. E di më e di, po se gjë. Janë më punëtorët, e, po them janë ustallarët më të mirë, ama kumari, Ja, shikoj çka kam bërë. po. E di se vën dyshim, Unë e kam bërë, gurin këtë unë e kam prurë. Se dini një çfarë ishte. se dini na çaj quanin këta. Po jo, e dinin që ishte gur, po nuk ë, nuk e dinin për çfarë mund bënje. Prandaj ke lekti se qenë ke usta. Po kam lënë bixhozin, pa po mos që lënë bixhozin mund kisha. Jo kisha. lënë. Je i madh, pika.